Vdekja e voglushit Trajan, që kishte rënë në një pusë të thellë 32 metra, preku të gjithë botën dhe mesazhet ngushëlluese dhe mbështetja në drejtim të familjes së 5-vjeçarit ishin të panumërta, dhe mes tyre spikat gjesti futbollistit Abderrazak Hamdallah. Sulmuesi 31-vjeçar, pjesë e skuadrës saudite Al Ittihad, vendosi të udhurojë një shtëpi prindërve të voglushit Trajan, Khalid Uram dhe Ul Asima Karçiç. Vendosa që në emrin tim dhe të familjes sime, në emër të të gjithë marokenëve dhe muslimanëve, të ndihmoj dhe të japim sado pak gëzim familjes së Rajan, prindërve dhe vëllezërve të tij, dhe të udhuroj atyre një shtëpi, shkruante ndër të tjerat futbollisti në një postim të tij në rrjetin social Instagram.